Τριέρωκο! Πράττου κατσίν για τάκ η κατσάγκρε. Μπούρα τε μπελάς, γεν μπούρα σόμ την γιώσουν. Η καντέρ, γεν διέγ τζάστερε. Γκά, ο κουπατούρι φασίστ, σέρβε μαραζέρ. Του κατσίν η γδάντον, γιέρσαξ ερούτον. Του κατσίν, γιέρσα ερούτον, και καπρπλούς κεντόλιον, ιν γιώσουν μαρκαστίτσι, μπελέα, γεν μόρφουν με τη σώστε πία. Πραντέι, μπούρατε τε βλέας, κρύβε με αζιλόν. Κατήρ, έσναξ, και περπούζε τη Σερβίες. Νίσ, νισέμ, που ζαρβέτ, εν βέντε τίρα. Πέρι, χαρτιόν, ενή, πάνε αλβέτ, ενή. Μετρίρατ, εκούλαβε τε τίδε, κανέ, τη σέν, κουλτουρόρε, τη μουζέι, τη νετάλμεν, που τε βόιμ, ρεστορίνιμιν, εκύρε. Με τη νύχτα
па унët e pasur. Kosova, rëndite dërvendet e parat Evropës për biodiversitetin e pasur. Kosova, me natyrën e saj të bukur, është burim frymëzimi për kolosët e mendimit dhe veprimit shqiptarë. Natyra kosovare, me cilësit e saja, është mjaftioshte për turizm dhe shumë lojshë malor, sportiv, kurativ, kulturor e studimor, që jetë vera të mba pejzazi shqiptarë. Mjedisi geografik, është përgjësisht malor, vargjet malore, me kreshtat malore, gjinden ujvarjet e lumeve, me uj të pashtër, ku rritët trofa, grope të mulua me debor, shpatjet e mbreta, rëpishme, ky mozaik, përban një mjetisit për sotu, për turizm, me të cilin mund të zhvillohet alpinizmi, shëtite turistike, pushime kuruse, gjutia e kafshve të egra, ku ky mjetis, ku të shpallet, në zonët e mbrojtër e natyrojtë Kosovës. Këto si përfaqe, përbajnë vlerat e mvatë e ekosistemeve natyrore, këto mjedise, përfshinë edhe pasurinë historike, kulturore, kullat që listë, kullat në bële, bële, sopat në pleqit të tajrësyllove, të ozodve dhe të haklejve, traditat, zakonet, valet, kongët dhe veshët populore, ka flurë të pasur dhe shumbojës shumë lojë kanë vlerat e rëndësishme, mjekësore, industriale, ushqimore dhe dekorative. Janë të rrezikura për zhdukje, linësuri, tisi, qoje tjera. Me qenë se jemi në mesin e pyllit ahisht, që ku kemi këtu, gjindet në masiv të thjesht, po dhe në grumbuj të përgjirë, është dru me përmasat e mla trungore, e kuror ka 45 metra rëndësi dhe 2 metra diametër. Jeton deri në 400 vjet dhe krijon pejzazh të përshtatshëm për shlodhje dhe turizëm. Barkmalet e Alpëve Shqiptare pritën në tri tërsi, Mokna, Hala dhe Ishtedimi. Grupi qendror shtrihet në mes të dy bistricave, Efsit, Zvonofoja, Rkodoli, Belaja, Pleqja, Bjeshka, Prilepit, grupi i tretë, Pjeshka e Rekës të Pjeqe. Në këtë vargmale, nuk janë bërë urëmtime të vla geologike, pengon shumë zbulimi i pasurive natyrore që në këto treva janë të shumë ta. Nga këto fillon kanjoni lumit të barë i Deçanit, që buron rëndë shkallës e hajnave në mes të Marjashit dhe Majës e Qenit, gjatë rjedhës e ti deri takuot në Deçan, në jug, në ishnit, në veri, lumi, ka karakter malor, në vazhdim ka karakter fushor. Pedgu i lumit të barë të Deçanit përfin si përfaqen me 100 km katëror, 53% i takon pedgut malor, 47% i takon pedgut fushor. Ky lumi ju i tokat e rafsh të zgajinit, në tash ndërtuar me 1157 hidrocentrale në Kozhner me fuqi 6 presje, presje 5 MW që të shohim, ku të shkojmë ne atje, dhe është ngrit sistemi, hidrosistemi radonitit që ujnë e men nga ky lumë. Në brigjit të këti lumi është ndërtuar rruga deri në Roshkodor, Pleqe, Milishez, Bjesht Bavati, Bjesht Prejlepit, Bjeshtke në Belegut, pritët të hapët rruga që lidhë Dugagjinin me Malin e Zi dhe pjesën verjurë të Shqipërisë. Punimet të kësaj rruge janë ndërprerë për shkaqe politike. Pyet e Alpëve Shqiptare kanë rëndësi shumë të madhe për modifikimin e klimës dhe për qarkullimin e ujtë nën sipërfaqen e tokës dhe mbi sipërfaqen e tokës. Pyet u tokën e mbrojnë nga vërshimet, përdoren për industri dhe rend djegëse. Drujt e këtyne pyjeve, me karakteristike janë ahu, bunku, shkoz, lagishtenja, frashi, pisha, breu dhe molika, në zhdukje e sipër ashtë tisi. Ju faleminderit. Për pasus i shëqatës gjatarëve nga Podjeva. Jo, falemderit për fjallën, batë si besë. Mirë mëngjesi të gjithëve. Mirë mëngjesi! U kisha përshëndet të gjithëve, nikosisht edhe musafit nga shëqatat, me një përshëndetit veçantë
kisha përshëndetë shëqatën e zëhtarëve Agim Selmonaj e Deçanit nën organizimin dhe udhëhesjen e Nikosirit Duajenit të gjëtis zëtri dhe qëllka e shvillaj. Kom një knasit veçanë që gjindëm mesin e juj, është hera parë që marë pjesë në vizitë, mos të quaj një vizit pikniku, po një vizit të agendës punës, po shifët se vërtet është një atmosferë pune me ata që ka Bacibec ekspozoj Gjermetani mëriton falenderimet më të larta. Kom krasin veçante erë, po thome dhe kisha pyta thuët për djelë, a i lëshon rezët, edhe dikun gjithë jo, apo vetëm këtën në lykën e Deçanit. Heroik edhe historik, kisha pyta vërshimi ujt atua ndizhuhet dhe dikun gjithë ju apo vetëm të kune gjindemi. Nuk është hera parë që Bacibec bën organizimet të tila edhe në bashkon. Kur kemi të bëjmë me organizimet në frymën e sportit, qërë gjëtis apo një sportit tjetër Kosovë, gjithë kune dim se aktuale është se sportit misësone, shoqërone, relaksone gjitha, po në praktik, në interpretim praktikës, Gjermetani kemë posë rasin të shumë nga nivelli gjyëtis i vetëmi Bacibec bon organizime tila dhe interpretime tila. Me ata s'ka na thirëm statut. Do të thëtë që edhe disa herë ma parë nga ka bashkuar